Më konë edhe në Zvicër, edhe nuk u mujt. Isha tu flejt natën, veke komuna del mes. Edhe thësha ko që isha kryt në dritare midis Zvicrës. Se nuk kum shit kënë 1200 euro, kum shit del me 1600, 500. E kom dashin 3000 euro sot e shes me dashin. Po kom thonë, ku ta shes 5000 euro ku me e shit. Që ato se e po ta ndurë që dash. Dashim. Po, ku ta shes 5000 euro që të e shes. Edhe ka mundësi ku ta shes ato 5000 s'moj më dhanë hiq. I heki krejt dhe përfundon histori. Është sa killa e komune ka njerëzit paret palune, kanë pasuni. Po pasuni për me ble që dash nuk kanë, se këtë don marak me zemër. Nuk i mojnë në numër këtu. Unë i kom pas deri në 520. Po si një si 1000 unë i moj njësaj. Nuk i mojnë më thonë njerëzit sa dhani ki. A ki mjel dhanë herë? Jo. Kur? Asnjëherë, jo. Ani do me shku pra me mjel një dhe me të po. Qa, u mësova edhe me mjel dele, do me thonë. Unë e ku i mësu me hec, edhe me fol, fjalët e pare e kom mësu të dha. Be, kingji, këto i kom mësu, fjalët e pare e kom mësu të dha. Nuk lejoj gra fëmi të dha, nuk lejoj dorën e huj mi të dha. Ku ta lejoj dorën e huj me hi të dha, unë i shes, se atër s'ka marak më. Unë jam në rruga, dhat e mia ruj dikush tjetër, ato nuk s'ka marak. Pse mi moj? S'kam interesën mi moj, tash si moj hiq. Miqtë mi të dashur, përshëndetje prej meje Lauretës. Na sot kemi ardhur në fshatin Osek Hyl të komunës së Gjakovës me taku një banor të këtij fshati, i cili është i vetmi në Kosovë që ka dele autoktone Dugagjinit. Ai ka me na fol pak ma shumë për këtë pjesë. Kena ardhur me taku Zymën, i cili është çoban, edhe gjatë bisedës që e kena pos me to, ka tregu që është shumë krenar që e bën këtë punë, tash kena me shku, me fol pak ma shumë me to, me njoft pak ma shumë punën e tij. Ja për shumë atje. O, çoban! Po, hajde! Qysh je, qa po bën, apo lodhesh? Po, që tu marrë me i dash të me bo të A je mirë? Mirë, a ti? Nuk më hana, A mujte, ja, nuk tanë as nuk të se valloj. Qysh po kalon? Nuk i fa, mirë, a. Nuk është i rrezikshëm. Ja. A keni mujt? Mirë, A jeni mirë, qysh mirë? je ti, qysh po kalon? Mirë, shnash. Une po kaloj mirë me që të dhanë, jam Zymergashi për fshatit ose Khyl. Jam një të fshat, ja, mos o tot, heq rresh lirë ti, Po. pa marak rre. Heq mos ta mëjnë. Qështo? Hajde, djalja. Qysh po kalon, a, qysh po është një ditë e jotja këto? Një ditë e emja është na si çoban, se i mirë me këto dhanë, me mëngjes që u mirë ka i kafe, i kthjellim syt, edhe drejt të tu, edhe shkoj me këqyr me në qu mirë, se një moj me torishte këtu, fushën piskut, edhe i quajmë ajnë këqyrin, ajnë qu mirë, i ratojmë, i mjelim, që anë qesim me hongër, si dita çobanit mo. Ti na the që je shumë krenar që e bën qëtë punë. Ekstrem. A po na fol pak ma Mos me e shumë? pas që të punë, që të dhanë nuk di sa kësha mujt me jetu. Një faleminderit për Zotit që ma ka mundësu edhe se i kam mrama dhe i këqyri. E sa vjeçar je, po më Unë intereson jam me ditë. 41 vjeçar me shkrim, me datë, atë kaq jam. Po vjet kështu përvojë kam ja 403 tash i kam bërë. Po, Po. e që sa, e keni traditë kështu familjare, mbajtjen e dheve? Katragjyshi, babgjyshi, baba, tash jam unë. Do me thonë e keni me tradita, me kështu. Unë e di që ke jetu pak edhe në mërgim. Jam kon, po jam kon edhe në Zvicër, edhe nuk u mujt shumë stres, depresione. Isha tu flejt natën, veke komuna del mes, blegrim, blegrojke. Edhe thësha ko që isha kryt në dritare midis Zvicrës, edhe s'ku mujt. Sa e ke shty atje? Ballë, një vjet e kom shty, mos s'ku mujt. Do me thonë nusen e ki atje? Po. Edhe ke vendos mu kthy. Vendimi se s'du të m'ja hu, po kone edhe nuses. Po, edhe aja ka Po, pas vullneti qefa. madh, po e ka pa, edhe ajo vullnetin e vet të madh, se ajo është e lenë e rritnin e bru. Edhe ka pas vullnetin e madh shumë me komulje me ardhë në Kosovë. E ka biznesin e vet. Qysh ju lindi kjo ide, nuk më ishe, do më thonë kush qysh më ambient. Jo, se unë e pe fëmi, unë e ku e mësu me hec, edhe me fol, fjalët e pare e kom mësu të dhat. Be, kingji, këto i kom mësu, fjalët e pare e kom mësu të dhat. Me seriozisht, nuk e kom me bo diçka me zrabat. Po. Po seriozisht, le, do më thonë, si më bo me hec, hapat e parë, edhe me mësu germa do fjalë, do ase i kom mësu të dhat. I shkesha të babë gjyshi, i shkesha. Edhe se ke lanë As Zvicrën me ta mush Jo, a di pse, se në këtu e moj me fanatizëm. Mm Me fanatizëm ekstrem. Mu më njohin njerëzit, edhe njohin racën e djelmës. Kjo është një racë zhut, thirret. Mm -hmm. Nuk o interesant me pas fytyrën e kuqe, se fytyrën e kuqe mund me pas edhe dhet në Turqi ka me fytyrë të kuqe. Po, po zhut, kjo ka shumë, është djelmja ma e forta se ekziston. Kjo nuk i nevoj me qitë drith, sikur duhet me qitë dhenve tjera ka 6 muj. Këtu as një muj, as një dit. Veç nëse i bën bineq, mm -hmm. e dajmë i qesim drith. Përnësh, këtu vetëm me barë thatë, dhe mund tash kanë fush, kanë sot dujnë, i kam 200 hektar këtu, si mi lojnë njerëzit private të shtetit. Edhe këtu, është shumë interesant të dhe, të zhutat, se e kanë një prejardhje, një gjak e kanë shumë interesant këtu. Se në, në kohën e komunisit ti e re, mm -hmm. ku a ku konë, në Shqipni. Po. Se në e na të ardhën pej Padeshit, kullat Cubel Cylc. Në është apova emnin Cubel në kërë, që janë kullat Cubel Cylc në piqa tjetja. Babgjyshi jam ardhë 14 vjeç. Edhe na jena pe Shkëlzenin, qyre Shkëlzenin, qyre kamera, ta merr lirisht, po, qyre kun Shkëlzenin. Po, që atje, që atje ka shqiponjë shumë dha. Po. Ku del atje fluturon shqiponja, rrafshit Dukagjinit i bën hije. Tash dikush e merr vesh, po. Të rritë s'e marrin vesh, po dikush e merr vesh. Edhe prejardhja këtyne dhenve, është, këto dhen i kanë rujt me fanatizëm katragjyshi jam ka hek, se koha komunistit, u konë, veç kooperativa, nuk ka pasë të dhen privat me majtë kush, as lopë as dhi. Krejt u konë veç me kooperativ, kanë punu çoban kooperativ. Këto i ka rujt babgjyshi jam 10, 15 në bjeshk, në Shkëlzen, në shpellë i ka rujt. Edhe plus derën me gllinja, Verdha, di shka gllinja? Gllinj. Jo. Gllinja janë pisha, verdh, okay. i kam mshel në Shkëlzen në bjeshk, për arsyeja mos me u zhduk kjo racë. Kjo racë është e shërtune me desht tegër. E kom spjegu në një intervistë ma parë, kjo racë se ju ka nda atër, mm -hmm. edhe është shërtu, dhe mon ka bite, edhe për shta është racë e veçantë, apo edhe qatë dashin se po. Po, po, po. Nëse ka dikush në Kosovë, e ka se e ka ble prej meje. Se do më thonë nuk ka, po thu që asi ma. Ja, nuk ka, ajo është racë. Ajo është e shërtune edhe në racë, në mon ka tomël, nuk di, i kom do video mush mi po, publikoj, po. ose i mjeli live, mm -hmm. sa tomlin e kanë tu, në dhanë qëmë shtore. Këtu në dhanë nuk i nevoj ti kingjat, mi rrit me tagji. I vetmi njeri që ban se ruj dhanë, rriti kingja pa tagji. Nëse del dikush thot, ju qet tagji kingja, kur? Kingjat s'mi pinë, ajo se e bën një kingj nuk mune. Unë i rriti kingjat pa tagji. Qëto dhanë, qaq kanë tomël, janë të forta, të fuqishme, i rritin kingjat pa tagji. Kjo në racë, diçka shka vetëm edhe një tubë është në req, të esa të req, edhe e ka një tubë që si gjaki zhutav, mm -hmm. edhe nuk ka dhanë mo në Kosovë si racë dhanë. Këtu a i ki pas sot shënushe? Po, po, edhe për i me shumë të veçanta, se mund ka ra kështu edhe me bo intervista tjera edhe me, me njerëz tjerë që, që kanë, do me thonë, dele. Po. Po, Kjo po duket shumë e veçantë si racë, po e vërtet. Është me të vërtet, është e veçantë. Mm -hmm. Në shkurt, kos djathë kom zonë prej tyne. Tash po. është shtatori. E kom videon para 2-3 ditëve, e kom mjel kovën 10 litra me 7 delme. Në mon live e kom, po këtë live me po. Se ti je aktiv edhe në TikTok edhe në rrjete sociale. Unë jam aktiv në rrjete sociale në TikTok. Edhe unë nuk e kom ditë me tregu drejtën, ti ishe kogja i famshëm edhe në TikTok. Po e përdorshe pak TikTokin, i kishe afro 20.000 ndjeksa. Po, është po e vërtet, TikTokin, është e vërtet, TikTok. E, mu më njohin, e, edhe Kosova, edhe Evropa, e bota në Amerika mm -hmm. atje, edhe Kosova. E pse edhe Kosova, ti po, quhesh Zym? Po, unë jam Zymer Gashi, mm -hmm. po unë edhe Kosova kam moti këtë emën. Edhe më njohin njerëzit. E kini pseudonim, Po, pseudonimi jam është, është Atdhe Kosova. Se duhet me pasi pseudonim, a ki pa ku të bjesh në burg, se ti si ra në burg. Mm -hmm. Ku thojnë qysh e kije pseudonimin ose e ki diçka një emën tjetër, dush me e kallzu. E unë që jam një dytë është Atdhe Kosova. E Zymer Gashi është i ma kanë gjitë baba. Po, emri i po, Zymer Fazlia, se baba ka Fazli, Zymer Fazlia që në kona të konë të mos me të një herë. E qysh po testi këtu, ku tash po shihet? Po, mirë, tash du... Unë e hina pak para, do me thonë para, para intervistës me hi me ta këshyrë TikTokun, ti po promovojshe shumë punën tone. Une... Edhe po më pëlqejke që s'kishe as pak komplekse, edhe ma the edhe ma heret mu drejto mu lirisht si çoban. Se unë jam shumë krenar që e bëj këtë punë. është shumë e vërtet, shumë e vërtet. Une... Edhe merr tepër mirë a di me dëgju këtë fjalë se... E sheh dikush intervistën edhe thot mm -hmm. u vesh për intervistë. Nuk veshna për intervistë. Une ku dal me dhenë, uh -huh. une dal të në herë, se mu gruja s'më le me dal me tesha të vjetra. Harru. Dhen, ku dal mi shu dhen ti mi hekuros tesha, sa din, po tash duhet me fol realitetin edhe krejt çka natyrale duhet me fol. Nëse fol fals edhe rren nuk është e mirë. Se njerëzit njojnë, mm -hmm. një ty, një ato, një mu, njojnë njerëzit, e kupton. Edhe është, unë qështu e kam jetën, unë edhe t'i ruj me tesha të reja. Çoj durt e mia, që s'kan dallim pi doktorit san. Se 20 barna që si ishnë i kam, masi ta kryj mjelja si, edhe i pastroj durt. Tash është gjynah mi pas durt, s'u krim të në herë si kina pas. Nuk bën tani pas durt e qane, durt me llash. Do me thonë, pi bjen pak çoban moderna. Po, tash në TikTok, në TikTok, më thirrin çoban modern, çoban koller, uh -huh. e ka kupton, tash po, është ajo... Po, unë nuk kum pa asnjëherë po, çoban me syze. Unë jam krenar, e syzat, nashta shumë keq si po jap intervistë me jo, syza. Jo, edhe dielli edhe po, me kuptu. Për dielli, po, unë e veç kur t'flej n'gjumë i heki syzat. Po, është shumë e vërtetë. Kom pas problem pak edhe me polic, mm -hmm. se heki syzat kur të folsh me neve, se harroj si i kom në sy. Është shumë e vërtetë. Unë jam i mësuar nuk për hat, veç kur të him mrena, flejn në gjumë i heki syzat, për nërë syzat për hatë si heki. Pse, se bash po më interesoj. Nuk e di që ashtu më jepet, e kom qef se i shijoj. Po, më kështu. Sa interesant. Po shumë e interesant. Me tesha t'reja do me thonë i mjel delet. Po, i kam vedjetën. Po, po. Të është problemi. Këtu vinë njerëz më vizitojnë shumë. Edhe mundën me e ditë, ku të vinë qysh më gjojnë. Do me thonë vinë njerëz edhe që atë ndjekin prej TikTokut, njohin, shumë. vinë këtu edhe Faleminderit se tash masi tha për punë TikTokit, du mi falenderu. Kanë dërgu pare, kanë dërgu darka, se në Red Bullat i pishëm. 20-30 Red Bulla i pi në ditë. Shumë, po pisha, janë dhe pak po, dëmshme për shëndet. Edhe faleminderit për krejt atyne persona që më kanë respektu. Se është respekti o mbi tana, pa marrë parasysh, një euro, 1000 euro, respekti o mbi tana. E vërtet, po. Veç respekti mjafton. Ato se janë të tjera janë zero, janë krejt janë zero. E pse zym po dojnë kaq shumë? A nashta që je që kaq pa komplekse dhe je vetvetja? Unë jam 100% vetvetja, edhe jam pozitiv. Mm -hmm. Unë jam pozitiv, unë jam njeri i shoqnushëm, edhe jam shpirt i huj. Qëto është krejt është esenca që kjo. Ti ma the edhe ma herët njerëz negative kështu the ja bëj block a. Pa nuk e ngam, si të pranojsh me në rrjete sociale ti ki me pas komente negative. Normal. Edhe është e kuptueshme, është demokrat. Krejt është normale. S'mujna mi kontrollu tek e fundit Po nuk ki nevojë mi kontrollu, okej, është e drejtë e tine të po. shanë. Po kush shan? Shan i ligti, nuk shan ai si është një femën si o burrnor ose një mashkull burrë. Po të shan një, një kategori zhle, krejt që është fund fundit pusit, një nuk ka mujtë, se dhelpna ku s'ka mujtë me mrrin rrushin, ka thonë qenë ka papjekun. Edhe tash ku s'me mrrin rrushin, normal, ku s'me mrrin një sukses dikujne, atër duhesh me e shajt. E suksesin e këtyne delve nuk me e mrrin askush, asnjë person. Sot dhe 700 vjet nuk mundën këta me e mrrin kërkush. As ka me mujtë kurrë, brez mas brezi. Se nuk kum shit qengj 1200 euro, mm -hmm. kum shit del me 1000, 600, 500, e kom dashin 3000 euro sot e shes me dasht. Po, po kom thonë, publikisht e kom thonë edhe di njerëzit, ku ta shes 5000 euro kom e shit, që ato se e po ta ndurë, që mm -hmm, dash, po, ku ta shes 5000 euro që të e shes. Edhe ka mundësi ku ta shes ato 5000 s'moj më dhanë i heki krejt dhe përfundon historia. Që i bjen nuk se shet hiç. Jo, ai është, ai a ki pa sukur e, si po thujnë... Po nëse del dikush e sheh këtë video dhe thot, unë po ta blej 5000 euro. Po, nga, ka njerëz, Se ka pare, nështë sa kila e komune, ka njerëzit pare të palune, kanë pasuni. Po pasuni për me ble që dash nuk kanë. Se këtë donë marak me zemër. E unë e kam trupin krejt marak. Unë nuk bëj fals me tu. Unë nuk i maj numër këtu. Uh -huh. Gjardhët cuba se në krejt. Nuk i maj në numër këtu. Unë i kom pas dhe në 520. Po. Po si një si një mi unë i maj njësaj. Nuk i maj për numër. Nuk i maj më thonë njerëzit sa dhan i ki. A din ti sekretin e çobanit çka është? A ke një herë? Jo, sekreti i çobanit është është sekreti i një femne, se e ves një femne sa vjet i ki, mm -hmm. e ka mhm. mërzi shumë femnen. Po. Edhe çobani nëse e vet sa dhan i ki, e ka shumë mërzi. Gabimi më i madh është e njerëz ku i thonë sa dhan ki, se nuk tregon drejt kurrë. Këtë e kom tregu edhe publik në TikTok e krejt, mos e vet çobanin sa dhan ki se nuk ta e jep numrin e sakt. E sekreti i çobanit është ky. Ja, bravo të koft ty. E ti e the pak edhe për shto komentet negative, edhe unë e kom qef mi prej ka njëherë. Po. Mu nuk më duket normale, veç pse tu ka jop ty hapsira me shkru gjithçka me komentu. Se për shembull ti nuk i përjeton, unë si përjetoj nashta keq. Për shkak se kena punu me veten e kena rrethin, na din të mirë, që na mbështet. Po dikush mund me kalu edhe në depresion për shkak të komenteve negative. Ja, shumë gabim është. A, ta tregoj edhe një diçka masi ra llafi, unë kom shoqe që kanë hek dorë prej gazetarisë krejt, janë shkollu, kanë kry fakultet edhe krejt edhe kanë hek dorë prej gazetarisë, veç për shkak të komenteve negative. Shumë gabim. Shumë gabim, Ja, apo ja. kupton, është Nuk- tepër keq, për që ata e kam me fjalën që nuk s'ki bre nevoj, kush s'munësh me bo mirë, mos bo as keq, apo kupton, mos e shoj kërkoni. Ah, okej. Po s'mujna as shumë mirë e tha, nuk mujna mi kontrollu, po edhe bash normale me shkru gjithçka nuk është. Tash du me tregu diçka ti. Po, Tash ka telefon prej moshës 5 vjeç 6. Po nxojmë prej moshës Fatkeqësisht, se më për 6, mu. Mhm. po 6 deri në moshën 70-80. Edhe o, pritet gjithçka. po, e vërtet. Ta shumica janë fëmijë. Edhe një person, si nuk mund të ta thonë direkt fjalën, për mas shpine, je në rregull ti. Pse ukit i kanë thonë mal, pse uk bre ty po trashet qafa gjyksi, ka thonë më kanë trash si i kom qyrë punët e mia ta në herën. Shka shajnë mas, është këtë e kalume, s'ka lidhje, e shajnë një është, ai si Ja, e shami vërtet. të sha. E ka pa, nuk është. Njerëzit e lekët i ka bota gjithë kund botë. Shumë e vërtet. Ti do dikund më shku dikund tjetër, pa ta shkruaj koment nuk e lojnë. Se çashtu e kanë shpirtin, çashtu nihet e mran. Unë ta shpjegova në pika të shkurta. Dhelmja ku s'ka mujt me mrin rrushin, ka thonë që nga i papjekun. Edhe njerëzit ku s'me mrin një sukses një personit, Ja, sikur ti nisi dhe gazetare shumë, po. Zoja, edhe dikush mundohet me depërtu si ti nuk mundet, edhe duhet me të shajt, se s'ka Edhe mujt se me mrin kuptoj. suksesin ta. Se kuptojmë pak që të pjesën e terrenit, për shembull e fshatrave e kështu, kjo është gazetari e lirë. Po. Apo kupton, kjo është një lloj gazetarie që i promovojmë njerëz që shtu punëtor. Qartë. Edhe tash ti unë nuk muj as mi kallxu njohuritë e mia të shkollës akademike e këto, apo kupton çto. Na jena ardhur me bo një bisedë lirë, me i promovu vendet e bukura, me promovu punën tonë, ty si njeri, po shpresoj që njerëzit e kuptojnë. Kur se kuptojnë punë për ta, po prap Ngam. Do sene shkojnë me t'lene, jo Mhm, apo me... afromi po, pak. Mhm. Do sene shkojnë me t'lene, jo me t'blene. E ka kupton. Çdo shkon shkon me t'lene. Me t'blene s'është shkon gjë. Nëse e kryen një fakultet një shkollë sa s'ke po, veç ke mësu me E lexu me vërtet, shkru. po. Edhe ke mësu senet përmend, se kom dal me thonë një vjersh. Ku në botë, veç në Kosovë ndodh me dal me thonë vjersha, mi mësu vjershat përmendsh. Kur në Evropë ti kush vjersh nuk thot fëmijë. Po s'te na. Edhe insan si mësohet përmendsh aty është dështim. Kopja është dështim. Edhe imitimi i dikuj është dështim. Si të bësh imituesi dikuj, ti je dështim, edhe je kopje. Mhm. E vërtet, Nuk ka rritje aty. Ti është më konë vetë vetja, pa marrë parasysh për profesioni ki. E vërtet. Se nuk mundem tonë më bo gazetarna. Nuk mundet krejt Kosova, se krejt, gazetar. Unë i ruj dhenë, edhe jam shumë krenar si mirë na me dhenë. Është shumë, Edhe i donë shumë, edhe po qa që i du si pasha shumë Zotin, dashni mu po më çudit e Inshallah për Zoti, inshallah Zoti ma vjen deke këto mi pas mrena. Jo këto me mu shit, e unë me met pa tu, po unë me deke këto me met mrena. Do më thonë, unë e mos ma pru Zoti as i ditë pa tu. Unë, Bravo. Kap, unë këtu e kam me t'lene, këtu e nësan me t'lene. Unë është, e para 3 ditëve kom pasi rast, ai Grant ka me pa intervistën se më përcjell, është tuba 4, 3 në Kosovë, një është që tash në Shkodër, në Malësi, si unë i pështoj për smuje ndryshme vetë. Si s'ka mujt asnjë mjek. E qysh i pështon ti vetë? Po unë e prej thash, unë i sëmundja? kam me lindje e kam. Unë e kom pështu vetë, nëse ai ka me pa intervistën, ka me dalë me fol vetë ta publikon. Para 3 ditëve më ka thirrë me telefon, veç i kom thonë ama situatën e dhëmve. Qysh janë vetë? Po, tha mi ka kap gu, e, që ka gjuha blu. Ajo s'është kur gjë, ajo pe mi ckoja vjen, lagshtia aty në shumë mëngjes. Edhe ja kom shpjegu në pika të shkurta, në telefon. E kom, i kom dëshmitar njerëzit, edhe ai vetë personi është, se s'du m'ja përmend emrin, nëse do nëjt, Po, mas s'është tani, problem, po, po. Edhe ja kom pështu dhet, tana dhet ja kom pështu. I kom tregu qa duhet me dhonë ato si janë smut, këto tjetë mos më të smu më kur një. Edhe ja kom bo qëto. I ndëmon 4 tuba se një kom pështu. Në Kosovë. Ti tash Edhe më sekretin thirrin. s'po na tregon. Edhe, ja, nuk tregohet se është Ja, ashtu, e se unë i mon kam për pak, veti. i këto shkojnë me natyrë. Qa pi bjen ke i mjek Unë e i dhana? foli, jo i dhanve. I pa. I love. I çdo na, i çdo kafshë shpensë e ka kriju Zoti, unë e tregoj ka të hec këto bars, a ka e, ka mashkull, a ka femër në bark. Qa ta, qa deni e kam, unë nuk unë e kam këta me lindje, nuk e kam, unë babgjysh nuk kam pas kështu. Babgjysh jam u kon ekstra. Unë, ata njerëz që më njohin personal, ata e din. Po më çudit. Ka thirrë njëri prej Podujeve për një lup, tha so mjeki, tha veç ka e merr parë vllau badehava. Tha shko po më ja foto gjinin lup, sa ta tregom. Shu ja ka bo foto mi ka qenë në Facebook, i kam krejt në telefon sanat. Thash vazhdo qështu, ku u bo 2 ditë, tha gjithçka është okay, ka pështu lupa 2000 euro. Ki, nashta ata vetë kanë komentu dhe kanë me Po, tregu. po. Gjut! Gjut, hajde! Gjut! Edhe po të vishin krejt, shumë interesant. Gjut! Po, po ja kem prish terezin pa. Po, pak njerëz pa Gjut, njofshëm. hajde, Bob! Gjut, hajde! Gjut! Hajde, Bob, gol, hajde! Yps! Hajde, Bob, hajde! Hajde, gjut! E cilën e ki ma për qefi? A, ma për qefi. E, këtu, këtu luj, këtu ka ma për qefi. A i ki me emra, qysh i... Për çdo tjetër me çdo kem që kom për qefi. Hajde, Bob, aq Që tash ka du me tregu, shka du me tregu tash sekret tjetër. I vetmi çoban, si e bëj, do më thonë ka tomel, është del me e vjetër, e ka kumonën. Këto, veç ata e kuptojnë si kanë dhënë, si kanë pas, shka do me thonë. Del me e vjetër, plak, me pas kumona, me pas shpinën që shto, do më thonë kjo ndodh veç të une. Qërë. Kjo E dhe sa tomel- vjeqore o Qërë kjo? edhe tomel ka, kjo është 9 vjeqe. Qërë. Qërë. Se veç pak po mjeli se gjena. Qërë. Veç pak se gjena me derë tomelin tu. Veç sa me tregu. Wow. Edhe jam një njeri, një çoban, se një kom senat e veçanta. Se ku t'jenë të veçanta, do më thonë, je i lidhën direkt me natyrë, jam i lidhën direkt me natyrë. Une, dhatë, ai pove ku flenë, ku i lem kerret, në turisht. Nuk flenë kush të tu. Kurrë në të dhatë s'kom flenë. Kurrë një jetë, një natë të dhatën se kom bo. Dhatë në turisht, rrinë me qanë. I kam tre klësh, dy qanë dhaj. Edhe unë kur të dhat as një natë nuk e bëj s'ka e bëj njerëzit, në borr i ka dhat, në borr shkon e flen të dhat. Llogarit e tash. E pse po thu ti nuk është mira? Qysh? Nuk është mirë me flejt edhe ata se në ka dhe që bona që... E, këtu tash është ai sekreti, pse me flejt të dhat? Pse flen se të dhat flen njerëzit se nuk janë sigurt në qanë mas pari. Se janë qatë e dop. E ka kupton? Për shta flejnë. Nuk janë sigurt. Mu mi rujnë qenë. Edhe i runa i nelt i kufshin balë. Se nëse o gide e tina i uki ka me marrë. S'është problem, se i ta merë, qëto ta merë? Që tonë qëta Edhe persona si e? qa i bën, Jo, edhe se o si. gide e tina, se uki nuk u rrit me salama. Uki a lanë kopsht, nuk e ka ra kërkujt në kopsht, për me ja hongër kopshtin. Po, e ta hanë djelmin, e hanë viqin, e qështu është. Këtu janë sene, këtu janë sene të veçanta. Këtu janë të veçanta, këtu nuk mund është ti, as unë e vetë si besoj vetës, çka ndodh. Kështë e pa i nalë ta Po, tjerë. të ne kanë thonë, ku te pa i nelë ta tjerë, po, vllai. Unë nuk di, unë me kravata në përzyre, me kompjutera, me telefon, në telefonin ma këshiruja, se në vetë telefon zjas me përdor. Po, a? Ja. Unë të arvi që kom mësu në rrjete sociale, që aty me në shu qatë live. Edhe qatë Facebook me përdor. Edhe me bo blok a ka një herë. E, blokin me laj për njerëz negativ tonë s'ka në vend. Po ti edhe mu ma ke bo blok. Po ta kom bo blok se nuk kem ki shkru me tregu kush je. Këtu kun Po, problemi. në tash unë jam gazetore dhe Po. u lumtova më dol në interviste jotja. Po, dul. Edhe pesha Albi, Albion Goshe e ki po, Facebookun. Facebookin e djalit. Edhe unë ku menu që e ki emrin edhe Albion, as nuk e kum dit që je këgja i famshëm edhe në TikTok e në rrjete sociale. Ta bëj atë se s'mbaj ke me të shkru. Ma pranove, mas një ditë a dy ditë, e sho blok. Po Ti i herë, s'um dha as hapësirë me Jo, shku me thonë, po dy du me ditë- bo një intervistë me ty. dy ditë ta kom leju mu prezentu kush je. Po, a e ba... Po, ku e këshyra pa njëfshëm ta bo na blok. Një i pa njëfshëm, edhe një e si nuk ti bo like videot ose fotot, a një që ka me lypte ti. Nuk ki, nëse ki familjar, Po, dush m'ja bo blok. Prita unë, ju më konë zonë edhe me intervista ngam, tjera. unë në rrjetet tash. sociale i bëj blok, sidomos në TikTok. Fjalë negative në TikTok temin, live temin, se ti si ki për po asnjëherë tash e për e Po, sheh tash TikTokit, po. te unë nuk ka fjalë negative. Te unë fjalë negative. Ato shumë mirë, valla bravo të kufë se Te unë njerëzit me familje Amo, këshyrin. Mu ma ke bo TikTokin ta. blok, edhe a di qa menova se ti kishe foto me nuse, do me thonë. Po. Edhe thash, unë po i shkuj për puna, po kupton, po nashta nusja ka gjelozu. Ja, unë nusen, shiqyr Zotit, qatë pjesë nuk e kam me gjeloze, Eh, po, është e po, demokrate. shish tepër, tepër Po, e mirë. edhe nuk kem na shka gjelozujmë. Edhe nuk është mirë, gjelozia është shkatrem. Po, Është sheqer në vena, shkatron shumë shpejt. e vërtet. Nuk ka gjë për gjelozie. Nuk të hec, ciao, se cilin rrugë të vet. Nuk. ki aty, se s'mujt mon kërkush me zor. E vërtet, ndi. S'ka sot, veç te na shqiptarët mundohen senet me bo me zor. Atje në Evropë, okej, okay, s'pëlqen, nuk kryni misione, secili n'punë vet, pa telashe, pa sen. Te na në Kosovë është pak, se kjo pjesë nuk më takon me folë, se ju një Jo. ardhë për dhenë, po kjo pjesë është, Jo, te na na jena ardhë me shqiptarët, bo një po, bisedë lirë, okej. qa do që të folëm, do me thonë është krejt e kuptushme se nuk jem të Për mu, cenzurë. unë jam i lirë, vetë qa dush ti, vetë fol, Ja. unë e kom me dhonë përgjigje. Edhe do me thonë, unë u detyrova, masanena mi thonë redaktorit me të shkru ty, edhe me ardhë me intervistu njerin që më ka bo block. Në zi që shki muj. Nuk e di njeri parë, po. Ti, mas pari, dje, Ja, e di ta tha, unë e thash pa, se nuk e disha pse, apo e din veç s'më del ke që shki pas guxim ti me ardhë me mo intervistë mu. U duh me vetë kush jam unë mas pari. Po, a? A, po një shqiptar jem. Ja, shqiptar, Ta që shqiptar dhe sone- shqiptar me zemër, bile. Po, qysh me bo ti atë guxim me ardhë, me më thonë ti me ardhë me të mo intervistë mu. Po pse ti për shembull me më vron ashtu s'na kishe Jo, jo, vron jo, neve jo, me jo. kameramonin. Dhuna, dhuna është zero, nuk E bën, pse po s'ka. thu kështu ti, qysh e cilëson ti veten? Po menoj, a, pse? Pse po ma thu këtë fjalë? Po jam njeri i veçantë. Ndje shumë ngam, nuk e nënçmoj kërkon, as kam qefin me nënçmu kërkon, as nuk e poshtërsoj kërkon, as mos më poshtërsu kërkush. Po shkaj për këtë, për punë dele. Po. Me të vërtet, ju gazetarët, se shyqyr Zotit, ku ka media o puna mirë, se media t'i nxjerrin sendet në ledi. E vërtet. O shumë mirë. Po mu, e, unë e xhelozoj edhe bona nervoz në, në gazetar, shkojnë i publikujnë do dhenë, do mall shumë dop, nuk duhet me publiku, duhet me zhduk atë mall. Edhe atë njeri duhet me zhduk. Koha 2025-a, me flet del më janë lloq. Është tmerr bre, me t'i ra zhuga o tmerr, me t'i dhim koma një del me sot tmerr. A ka t'i tham koma, hapave, lirisht me me kamerë, asnjë nuk i dham. U ik bre ajo kohë, nuk bën. Unë ju rrej qito pjesë, delmen duhet me trajtu si thmi, sidomos delme edhe bleta janë seni më i bekun se e ka falë Zoti. Krejt janë bekun, po delme edhe bleta është seni se ka kriju Zoti ma për qefe mu. E që aty, po thëm, do sene duhet pak kujdes me pas, se nuk është, nuk ma delmja veç numër, veç me fitu, veç me marrë për sene. Nuk bën. Ty, psej! Ty, psej, bo, habe! Ty, gjut, habe! Ty, psej, bo, habe! E u zym. A shkojmë për Qa të ulem po na dikon ka? se marum? Po valla, unë jam lodh pak, po qa t'jepi shumë. Që Allah, po shkojmë do son, do kashtit, do denga, po shkojmë po ulem. A po she, se qëre, ta kom jep me dije ty, Mhm. edhe krejt shikuzve, mi ju tregu si një katonar, që në teshat bardha me dhenë. Të mund mi ju Po kallëzu, ti, zotni, Çobana, qysh me t'u referu? Qysh dush thujem, po veç une i kum kallëzu se tamam tipik katonar, edhe jam shumë krenar në këtë pjesë, se une jam krenar, se jam katonar edhe se i moj dha. Edhe i moj me fanatizëm shumë të madh. Pasha Zotin e prej, e nuk e hepi gjithë kuj. E kom bon këto, e I prej. neve u duhet me na prej një dhe me na prit qashtu. Pasha Zotin. Na i herë tjetër, a? Një herë tjetër, ta shoh herë tash me intervistë që shka po bojmë, Aha. edhe një herë tjetër ka mundësi se e ki të krye në atë punë e hanë kingjin. Po, a? A një vallaj. dhe na që të jem. Sot ki me kërku djathin Okej. edhe kusin. A, a, a jem dijeni ti sa shesën e killën e djathit? Jo, edhe bash më intereson me ditë, sa po shkon kilogrami i djathit. E, dy ditë nuk i ka, si i kom shit ka 25 euro. 20 euro killën e djathit, 20 euro mi ka dhonë bakshesh. Po, Se a? 20 e shes. Okej. E ps, shtrejt pak po më duket, po nashta Po shtrajt, po ti, a jen dijeni shka fola ma herët? Çfarë race janë? A jen dijeni asi? Sa shitet një? 680 euro kom shit kingjin që tash në krum, tas. Se edhe ta shohin intervistën edhe tregojnë. Mhm. Kingj, pa e bo 6 muj, 680 euro. Për marrë kom shit. Se po ulem pak këtu. Ke qenë kameramani këtu. Ty, psej! Ty, psej, bo, habe! Ty, gjut, habe! Ty, psej, bo, habe! Mas kamerës, gruaja jote na tha që je njeri jashtë normales. Qysh Po, mundesh vallë. na tregoj do raste ku ke hi në ujë të ftoft, do me thonë për akull, as nuk e nin të ftoftin, as Për punë, qysh ka mundësi. për punë natyrës. Edhe delme, si moj, unë jam total budall jam. Sa po E, tash të kallzoj pse. Se vetëm dy vllazën s'ka mujtë Zoti m'i da. Veç dy. Krejt vllazën da. Edhe unë jam i dalë. Mhm. Dhe krejt vllazën të ndan këtë një. Dy vllazën s'kanë mujtë. A mu e din cilët janë ata dy vllazën? Se s'ka mujtë m'i da Zoti. Nuk e din. Ti edhe shumë pak kush e din. Dy vllazën janë budalla, budallaki dhe maraki. Se pa kon, pa kon budall s'me mon marak. Që ta dy s'mundën mu da kur. Edhe për mi dasht dhet, me e dasht marakin duhet mu kon budall. Mos mi lon dhet e me shku mas interesit tjetër. Se kur të ngosh mas interesit tjetër ti s'mi mon marak. As si të profesion tonë nuk mundesh me e majt. Si s'ki Kur lakmon dëshirë interes e vërtet, tjetër. po. E që të janë, që ta dyja, që ta dy vllazën s'ka mujtë mi da Zoti. Veç budallakin e marakin. Jo, primem që diti, tha, është tha bura, tha, dej ngu me ra, tha, ky del, Po, krejta kom njerëzit video. me jakne, me Është e sholla, vërtet. ti tha del, tha, në ma Kum pas i, rast, kum pas rast në Zvicër, mos i shoh gruaja në është ai shahi edhe i shala. E kum pa ujë të ftohtë akull, kam qef si ta shoh diçish trupi gëzohet. Edhe s'm kalon, se veç kum fillu mu desh me i mu la. Një vend në Pse, Zvicër. kështu Po s'di qysh që është ma do të rupi, kjo është E nuk e një nas mu është naj herë, ti naj gripa, naj. Që të vjeti kum bonës të doktori s'm kon. As nuk di shka është gjelpon me mora as ushqim. Ka dasht i lumi Zot jam super. Dash pirët bulla. Ha kos me tenxhere, djath, krejt i nyrat këtu krejt i ha kinq, pik tensioni as stres as san. Tash, ose është heja mirë, ose edhe gruja zërë po mon mirë, e pik shtresi, se krejt shtresin ta bje gruja. Krejt edhe sheqerni, nyrën gjak e din pi grus. Edhe më të thni flok, që në që i kam, apo shë këtë në si kam të lynën, si kam të lynën. Po gruja mirë të mon si plumi. Valla grun e kishe tash yll dorën zemër, Po shumë tash mbështetëse, nuk shumë bën me bo suportuese. lavdat, nuk bën me bo lavdat. Jo që unë po foli, unë që e Po. takova për herë të parë ke. A ne te faleminderit, respekt, po ti tash më ka zu mu si diçka si gazetare ti. Mhm. A ki mjel dhe në herë? Jo. Kur? Asnjëherë, jo. A, shumë që di e madhe një femër Shumë shqiptare. keq, valla. Mos me mjel dhe. Ani, Edhe me prejardhje jam Rugovejk, ku, kështu që të merr, ku Rugov spesa, që atja? Të të me bjek va? Që atje, vallaj. E si mjel dhe në kurra? Të merr, ama keq mo. Ani do me shku pra me mjel një dhe me të pa, edhe mi Ani ju e kallzu provojna. Rugovanëve si që ki hup tradita. Ja, jam, do me thonë, me prejardhje jam Kelmend e Rugovës. Inshallah si kum bo sot teshat bardha, si Hajde kum mos se ti i lon. Po, a i Po lona? kështu nuk jetojna, do me thonë, atje shumë më të jenë dalëm Malishev. Po dhe s'kum mjel. Tash pe provojna. Valloj, boll keq. Keq shumë. Keq mos e mjel van. Po, qëre, shumë e mirë është kjo profesionin e ki të mirë. Jo, jo, unë nuk kam komplekse, absolutisht unë kam qef, do me thonë, unë mos me pos shef shotin edhe njerëz të ndershëm me punëtor, unë nuk isha orë që to, është ashtu. Bravo të ku. Unë e kam qef, po thjesht s'm ka ro rasti asnjëherë kështu. Na dojmë kësi njerëz sa ma shumë. Po qëre, Sa ma s'kim shumë. se mos mi dosh, ti vetë e the, është bekim me pos, kjo është pasuni. Hej, nuk është e rrezikshme as diçka, a? Gjut, gjut, hej, bo. Gjut, hade, hade. Gjut, hade, bo, hade. Gjut, hade, hade, gjut. Ja, sanë së shtish. Vesh ka dhe që. Nuk qa të shkelme. Ku, a qa ashtu mjelet, a? Okej. Ja, po tutna. Jam të tutme. Qa, përsha që thash që kam më më qitë shkelma. Shau, ka njësi nuk je për në ori. Oh my God. S'po qatë që më shtë me mu, po më do. Ja, që ti po. Okej, Bravo, ja mora dorën, do me thonë. bravo, Qa, u mësova edhe me mjel dele, do me thonë. bravo. Qëre? E qito, për qëto kanë thonë pleqt, se djelmja o zotnive. Edhe kanë thonë, ku e kanë nem djelme në atë kohë, i kanë thonë, të mjelshin gratë e të rujshin fëmija. Veç për qitë punë. Se gruja s'me mjel djelmen, edhe fëmija s'me run djelmen. Që kjo është arsyeja pse e kanë nem djelmen. E do më thonë ti vetë i mjel, vetë kujdesesh për tu, ti the 24 orën e po më duket, jam me tu. Unë e mi pas një mis po tham, 500. E kom vullnetin e familjes, më rrinë mas me gjithçka. Se të mos gruja çdo minut, se e gjonë. Ajo ka biznesin e vetë, në çdo minut, se e gjonë, unë shko shoh si vjen të dha. E kom për krajnë. Po, unë jam, qaq vezvese, nuk lejoj gra fëmijë të dhat, nuk lejoj dorën e huj mi të dhat. Ku ta lejoj dorën e huj me hi të dhat, unë i shes, se atër s'ko marak më. Unë ju anë në rruga, dhat e mija ruj dikush tjetër, ato nuk s'ko marak, pse mi mojnë? S'ko më interesën mi mojnë, atër si moj heq. Kjo është problemi. Grun e po të shumë mbështetëse për gjithë shka, shumë... Ja, më thash, Bravo. 500 copa mi pas, unë e nuk më thot ju, e ka vullnetin full, lyp mi mjel, nuk e lo mi mjel, se thash unë, gratë e fëmija të dhat nuk kanë shka me lyp. Nuk u kur kjo një histori, nuk u konë me lyp. Këto nuk ruhen me hu, sikur dhatë e Zvicrës e Gjermanëve, këto dhatë ruda, e mirujt punëtori që u boni, nuk ka si sene. Këto s'bën, këto duhet dora e vetë, qaj si mirë. Dash me po herë. Edhe të blet, që të ndrohet një dorë tjetër, ato desin, dështojnë, ikin, e nëshon shtëpizën edhe ik. Nuk dojnë dorë tjetër, nëse don me po herë me pas të mira. Nëse s'don, atë në sheu punëtojnë, në shpinë t'i rrej, Bon qa dush atër, të të cofe. Interesant se një farë lidhje emocionale kështu shumë e fort. A po kupton, na tregun edhe da bashkëfshatar tjerë për ty, për faktin qysh i shnush delet ashtu. U mu për i me po më çudit, jo veç delet po edhe lopt edhe... Çdo krijesë, Qysh, qysh jam ka thonë mundesh shumë, kështu ka të vjen. shumë vërtet, vërtet, edhe sinqerisht po të thom, çdo i krijesë e ka falë Zoti, mjafton me më thirrë në telefon. Nëse s'muj ta kry me telefon, ka më ardhë live, ban ngjarjes edhe me kry. Jam shku, unë e kam jetën mesatare. Jam shku me shpenzime të mia. E din se tash rrjetet sociale, këtë bota e din. Edhe na ka më pa. Jam shku një vend kapeja, ja kom shru dhe me shpenzime të mia. Ai mi ka dhonë lek me a pagu. Edhe s'ja kom marrë. Dy raste i kom kapeja. Pse, Edhe se asi e, cen. e bën me Unë e bëj për qef qa shpirt, dëshirë, jo, po. unë e bëj për shpirt. Delmes edhe për hir të Allahit. Unë s'bëj me më thonë ti mu hiq faleminderit. Nuk keni me më thonë faleminderit. Hiq. Unë e dy seni u rrej shumë, zotni mi thonë njerit, se zot e kem veç i zot. Zotni nuk tham. As kam qef me më thonë, edhe faleminderit, faleminderit. E kupton, nuk kam veç zotit i thon faleminderit. Edhe zotni i thon veç zotit, zot. Nuk i thon njerit. Nuk i pasur këta politikanë si thonë, zotëri ky, zotëri ai, si i përmendin. Gabimi më i madh është, s'është ai zot, njeri është. Si ti si unë njësoj e. Po, Ti një pak pas si milionat, shpreje, kështu që jo shumë gabim është. Edhe me ligj, apo edhe në Ja, s'ka ligj aty. Ja, ligjin Jo, e... e kom fjalën kështu edhe kur Nuk e ka vjen bo diçka, Zoti- Zotri, Jo, zonja. jo, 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 nuk e ka a? bo Zoti ligjin, me thonë zotni. Aha. Ja, ti në ka është Jo, milioner, Nuk e kom fjalën, po e kam Po. edhe në dokumente shumë gabim, zyrtare, kështu shumë a din gabim. përdoret Ja, kjo shprehje. Shumë gabim. Po, a. Po, po, shumë. Ti nëse je edhe je milioner në kofsh, për mu ki mu konë shumë i thjesht barazi me këto, E vërtet, po kjo shumë të e une, vërtet. po. personalisht të une si e kërkushi. Fiks. Të une nëse je një i respektueshëm, i dashur, je gjithkushi. Pse ki ti pare? O nuk të shoh me sy hiq. E ka kupton? Edhe nuk. Këta njerëz si ngojnë mas interesit është shumë gabim. Njeri si ngojnë mas parës është shumë gabim. Por ja duhet me ardhë me ngojt mas njerit. E ka kupton? Edhe puna duhet me ngojt mas njerit, jo s'ti mas pune. Se ku ngojnë mas parës, ngojnë mas pasunisë ti hece. U kry misioni. S'ki mo. Çdo Shumë e problem. vërtet, shumë sene edhe po vrejet kështu edhe dashnin që po fol me çaq dashni për to, po vrejet që e keni farë lidhje Qëre. emocionale shumë të fortë. Du me ta edhe- kallzu një mesele të shkurt, jo fort gat. Shkurt, për ata se dhe mojnë vesh do se mojnë vesh. Une, nëse ju qëtë puna ju gazetarëve, kam ju qitë puna, se tash në përfundim jenë do sene, se une në Turqi e kom emnin, kom spjegu për dhenë. Për dhenë të Kosovë, sa bri ka, qysh i ka, çfarë peshe. Sa kila i ka lesh, sa i ka tomel, mish, qysh mujora, sa muj, krejt i kom ato si i kom me një profesor të Podujevës. I kom, tanë e kom spjegu, edhe për racën e qenit shajt ja kom spjegu krejt. Domethonë janë ato në libër, janë në Turqi në Stambol, janë gati janë në përfundim. Krejt janë ato gjëra. Edhe du me ta kallzu një mesele të shkurt për ty edhe për media. Kush jam une? Une, Unë u konë Sali Rrusta i Deçanit u konë pleqnar. Ka pa ble, ka pa ble një maz në Vaksh. Du me t'i kallzu shkurt se janë jo fort gatë me shku. Se dikush të gatat s'i mon man. Edhe i kanë thonë, u shkoj një njek, ai u shku ka Rostovica aty, se ti se din atë pjesë, edhe u shku një njek. E me shku për Vaksh e ka pas shumë gatë. E nuk u shku kurrë për Vaksh. U shku në Rostovicë, pej Deçanit në Rostovicë një njek dhe i thujnë ata, ja ki me na kallzu që tash ja s'ka, se i në bo marak njerëzit, pse Allah, kjo shkon 5 km për Vaksh, po shkon 20 rrotën. Mm -hmm. I thujnë, pse Sali Rrusti s'po shkon kurrë ka Vaksh, e ki trup me shku një njek, po po shkon rrotën. Po i thot, po du me ju tregu se o ka interesant, fort o ka interesant, pse nuk shkojnë. Thot, qëre, unë e kum ble maz në Vaksh. Sa herë të kalojnë për Vaksh thonë qëre mazi Sali mazi joni Sali Rrust Deçani. Kur shkoj thot nëpër dynja tjetër, thot është atë. E une, për fshatin Osek e Gjakovë, që të më gjojnë si Zymer. Mm -hmm. Për Kosovë e Evropë, e botë, unë jam atdhe Kosova. Mm -hmm. Edhe në TikTok e ki që ashtu, domethonë. E, tash, kush e merr vesh, e merr. Kush s'e merr vesh, qa ko mi bo? Atdhe Kosova, që sa vite merresh me TikTok? Se për Jo, me TikTok, me të vërtet... Pse e bën qatë? Pse për shembull? Pse? Unë pe 2007-ës po. jam në televizione, jam konë krejt televizionat e po. Kosovës, se qëto mediat që tash qështo, ju ndalë ma vonë, qëto po, gazetarë po, mediat, qështo. Po, portalet e... Po, se unë në televizione jam konë shumë, mm -hmm. shumë ma herët. Edhe tash kjo puna e puna e TikTokit, me të vërtet, më ka shti gruja me hi në TikTok në rrjete sociale, se nuk kom pas qef, e kom pas Facebookin edhe thjesht u nisha që aty në Facebook. Po. Edhe në rrjete sociale e kupton tash, pse mos me hi. E vërtet, po se ki qa me promovu, thash, i promovon. Po, kom qa me tregu mm -hmm. aty. I kom senet që shka kom me tregu aty. Me një në dhatë shka Nuk ka kësishne, as nuk ka me pas kurrë. Jenë mundu njerëzit, jenë ardhë kanë ble, krejt, nuk kanë mujtë, me, nuk munden me bo këtë racë. Qëto si kjo raca, shumë të kom tregova në me po, fillim, kjo racë shumë interesant është. është racë e rujme me fanatizëm. Edhe sot, e deri at minut, si ka më në ymër, me jetu, kjo ka me rujtë me fanatizëm. A janë 5, a 50, a 500, Këto kanë me rujt me fanatizëm. A menon që ka me t'i trashigu najkush, ndoshta... E, A din... Për deri që tash ju, se këto shihen me marak për fillimi. Po, unë e tregova, okay. unë ku kom nis mm -hmm. hapat e parë me hec, edhe ku kom nis me folë nëpër dhan, nëpër kinqe më konë, mm -hmm. kom nis me folë me hec. E tash e shoh për shembull te djemt se Fëmija nuk kanë mo, nuk kanë interes. Edhe nuk mo djali ma s'ka interes absolut. Edhe nuk kam qef hiç mu marrë me këtë punë mo. Se ku nuk i don 100% mos u merr. Tash kanë nis fusha. nuk shkojnë fusha ka pak. Zhgënjimi është, mm -hmm. zhgënjimi është në shtet, krejt është zhgënjim. Se grondet i merr vetëm ai se ka asi pullë në shpi. Nëse ki ti lup, dhana, dhi, shka të kish, nëse ki ti s'ta jep shteti grondin. Këto e thom publikisht. Dhe ja u thom edhe në emision e ku ku të dojnë, të më thirrin mu, ja u thom me fakte. Dhe ja u qes krejt faktet kush i ka fitu grondet se s'e ka një pullë në shpi. Jo flas me fakte. Domethonë me, me të njofshëm. Njerëzit i kanë shtallat me llastra me najllona, sot primitiv në rrethinë Gjakovës, edhe nuk ja japin grondat. Njeri nuk e ka një punë në shpi, e ka marrë grondin edhe e ka lonë qashtu. E vërtet. E ka marrë traktorin, e shesim dorë më dorë. Krejt domethon me emën me mbiemën, veç pak, veç pak, mi interesu qeverisë, kush jam une, edhe mi jau qit faktet, unë ja jepi faktet. Krejt me emën e mbiemën, shka kanë bo dhe shka bojnë. Edhe është Domethonë bujki, po. bujki real, si ka interes me punu, nuk ka përkrahje. Ne japin subvencione ka 25 euro për delme. Hiç s'po i du. Krejt ja ku mjek, bon s'po du hiç, as si 25 euro s'po i du. Shtallën e kam 30 me 6 në shtëpi të re e kom bo, vetë me shtëpinë teme kurrës temin, edhe unë jam në rregull për veti. Po dikush ka nevojë. Ton kena nevojë, edhe mu më jap grondin. Edhe ti ki nevojë, normal, e vërtet. Tash po. komunja e Deçanit edhe komunja e Istogit janë qytetet më të vogla në Kosovë. Jepin dhen, ju jepin fermerëve, ju jepin mjete, llogarite. Edhe kush i fiton? I fitojnë ata se i marrin edhe i shesin fill njesit. Nuk i merr ai si don me rrit numrin e deleve, ose një traktor si i vyn dikuj. Këta ta thonë me përgjegjësi, përgjegjësinë më të madhen. E ka kupton? Edhe shumë mirë që po e fol që to me Po ta thom këto se unë Nështë bash edhe që ata që kanë... Krejt rrugë, cilën dush rrugë, ti drejto më në qatë rrugë, krejt i tregoj sene. Po jam çoban, s'më intereson fort politika, po më dhi me njerëzit, se për veti, Edhe, po. për veti kam jetën mesatare, grun shnosh, t'min shnosh, unë jam super okej. Unë jam rregull, me hongër me pi kam, unë jam asi. Po është problemi se nuk përkrahet i mirë dhe kjo është shumë dëm i madh. Qëtu janë senet, se nuk është e drejta. E vërtet. Edhe po shpresoj që ata që kanë me dëgju këtë mesazh prej teje, kanë me marrë guximin, edhe me na thirrë edhe neve ndoshta, edhe me i promovu sa ma shumë, se ka shumë njerëz që e dojnë këtë punë, po nuk i kanë kushtet. Shumë mirë e the, qeveria, shteti, mbështet ata që i konvenon, ata që i ka diçka, ata të njofshmi, do me thonë. Edhe një njeri që vërtet e meriton, nuk i ipet as mbështetje, as përkrahje. Qërë se tema temën e nxerr, edhe është hallë. Ama është mirë me prek që të thënë edhe bravo që e, Jo, e the. këto takon ka shumë dekori si pjeke, se du të mu prek në Kosovë. Ka shumë dekori. Do të me i fol, e vërtet. Krejt, ka dekori, po nuk dalin dhe nuk i interesojnë. Sidomos tash janë zgjedhjet, tash është merë. Tash dalin ka pak. Kishe me gjetë keq, me erzu një kryetar, me erzu një qeveri, a din shkojnë të i bo ato, tash luajnë atë kishe që një kalenizim, ato janë konta në herët, ku je konë dej sot? E vërtet. Ose shkojnë në për shkolla, shkolla pa lyne, pa nëshnje, ku je konë dej sot? Tash, e kupton, këto janë sene si i kena të përditshme. Po shumë keq që i kena të përditshme se. Mjerimi më i madh është për popullin shqiptar, nuk ka shkollim. Nuk ka. Shkollim në Kosovë nuk ka. Hiq. Pse pe thu që të Pse se është çdo send me intervenim. Budalla ka jep mësim. Budalla. Kur du, shtirë me emën, mbi emën t'i jepi, krejt. Qëto të foli për fshatin tam. Mas paj du të më nis pe oborrit tënd, atër me të nalë në tjetër anë. Unë të foli për shkollë të Sekit, atë të foli për shkolla tjera. Budalla jep sot mësim. Budalla është sot drejtor. është me krah. E ka bon partia, edhe është drejtor ose sekretar, jep mësim. I ka jep 10.000 euro mi në vend të punës. E din, se unë po thom tash e nxerr fjala e fjalën nxerrën senët. Në mund qëtu kena fshati ose ko shumë i vogël edhe i ka bo qëtu senët si fshat. Le mo Kosova ku janë senët ne të manelqen me miliona, kalojnë atë miliona. E kjo është gënimi se dhe fëmin tonë s'ki ku e shkollan. Ka përfundu fëmin tonë për që ta kanë shkru rinia vendin. Krejt unik. Si ipet mundësia, Ja, si s'ka ipet mundësi. mbështetja, S'ka hapësira. E vërtet I shkolluni, i shkolluni si ka dhejtshe, nonëshe, sot nuk jep mësim. Ka më ndajnë shpi dhe ka depresione dhe në të rrugëve. E vërtet. Edhe unë kam shumë raste që për shembull kanë kry shkollë këto, edhe të afërme, do me thonë që kanë kry për edukim, edukatore. Edhe tashti e kanë kry këtë fakultetin edhe ka punu zëvendësim na për fshatra ndryshme. A din kur ka pas na i mësu se pushim të lehonës. Jenë ato kështu? lojna si Po, luhen. Edhe masanina, kjo qika shumë e aftë. Ka dosht me punu e ka dosht shumë që të pun, ka apliku në komunat ndryshme, po komuna e vetë mas pari nuk ja ka jop mbështetjen me punësu dikon. Ani pse ka pos komuna e vetë nuk i ka jop mbështetje, edhe nuk e ka marrë me merit senet, po me të njofshëm. Edhe i ka thonë, dil me këtë parti tjetrën, dil me tjetrën, dil me Po atë që em ka tjetrën. foljon. Edhe tash ta ajo qika është e detyrum, jo, kon e detyrume me migru për Gjermani, edhe tash ta atje shkon punon diçka krejt tjetër jashta profesionit, për cilin ka derdh mund edhe u shkollu, Qëre, unë e thash i a kam... din është fatkeqësi është e vërtet, se ajo duhet mi dhonë 10.000 euro për me hi me dhonë mësim. 10.000. Pare kesh për me hi me dhonë mësim. Edhe shka kesh ka du me E ku thonë. janë ato vitet shkollës që i ke po. krye, plus dashnia Ti për e punë, ardh, ti sot po. je ardh me bo një emision, dhe faleminderit shumë për krejt mediat, ju respektoj shumë, se mediat i nxjerrin do sene në fushë. Po, Nështë ato fol, nështë ato s'o kushdo që ka intervistë, po një diçka e mirë është. e vërtet. Nështë Se na këtu edhe lavdohem edhe sham. Po, po dikuja qelësi edhe dikush na sheherin, edhe ja shohim herë. Aha. E, për kësi sene, për kësi sene jam gjendje 24 orë me më thirrë në studio dhe me t'i spjegu sene të qeltas. Çdo sen me sene si shkojnë. Unë jam ka tham, këto shkollimi o mjerim. Duhet me pas intervenim me hi një punë një shkollë. Bodalla jep mësim. Njeriu se s'ka mujt me e kry. Shkollë të mesme testin, sot jep mësim. Mjerim. Intervenim mas intervenimi me nxe ke kalu për me hije. Me e kalu testin e shkollës të mesme. Tash me dhonë mësim ja marrë një, një njeri si din. Ajo Edhe që e dën profesionin. Mu më thonë njerëzit, po shkon ka fol ky le të fol për dhan. Unë e foli për dhan, po foli edhe për shkollë. E kupton, unë çoban jam, po unë të maj ty edhe për fakultet e për shkollë e për mjekësi deri në sabah të maj. Se s'mund asnjë profesor, as politikan me dalë përballë me mu. Se ne kam kam kry edhe për ato se i kam. Po në dhat i du ma shumë me më fokusu të dhat, edhe, Edhe mina me kryt dhat. ma rahat. Po, se qëre, që 5 vjet, që që po thap, që 5 vjet, 2019, mm -hmm. 20 deri me sot, asnjë polic nuk është i veshun i partisë tjetër pos i Vetëvendosjes. Asnjë familjar. Vesh kush ka ngajt mas partisë, u vesh polic. Nëse në vesh 5000 polic, këto ta thom me plot, me plot fjalen, nëse në vesh 1000 polic, 50 janë këtë tjerë, 950 i kije si kanë ngajt i kanë premtu. Se na i njojmë, ty s'po të një, po që ato e një, familjarisht kush është, sot do polic. Edhe për ditë i nxojnë me senet këqija e kishe po jekin pe punë i qesin. Amo pranu i kanë, edhe i kanë marrë parët. Kjo është dekuria sot. Kjo është merre i jonë. Fatkeqësi. Kjo është, edhe ka hakmerje, ka majere aty një polic. I një rrugash, shkollë të mesme, nuk ka E, një po, polic. po. A ti shka du të më konë polici, pra? Nuk i di e ka në Evropë me nën policia në Evropë, çfarë kulture ka? Të kërkon falje, ta fol qetë me ty, thuti si ki nejt 50 vjet me ta. Edhe dënimin ta bën të kesh. E vërtet. Këtu hakmerret ta bën, ej, ku i ka shkon e budall me këtë shpici? Çfarë fjalore e budall? Ku Po i do na mi thonë kem- ti budall? na- Atë normal se vinë konfliktet. E vërtet, më falë që po të ndërprej se më kujtu edhe një rast, nuk e di a i ka një vit, që e vrajtën policia një person dehur. Po. Kishe të e arrestu, edhe A ke do me djalin, thënë- si vjet po, ka ndodhur Po, ajo? po, si vjet, e Po, di si që i ka... Amo, këshyre tash, policia ta vron edhe, të vron edhe ty. E, këtu nuk A po o ligji kuptoj. kanunit më nuk funksionon. Se s'më takon me fol se për atë Mhm. Se di familje. për kan, për po, kanun, ajo për është, kështu, po, ama po ja, do më me pakon thënë, kanuni shumë sot. mirë që e the, Mu pakon kanuni sot, ai polic, ata pesë polic, ata s'kishin hongër buk. E ka kupton. Kanuni ka funksionu drejt. Mhm. Ti edhe pse e polic kush je, kërkushi si, ki me më arrestu, me bo dënim, me më çu në burg, okej, Amo sa. nuk i drejt me Nuk më me më rrej, Po, apo kupton, Vish nuk bën s'ki me shku drejt. ngam, nuk bën sene Po, personale, lebre normal. typ kush duhet, cila parti typ qeveri s'ka lidhje. Typ, se ata bojnë për karrik të vet, shahen, Po. mas qërë, në kamera shtë foli, mas kamera kemi hongër me pina, edhe nëse ham nër veti, që është politika? Politika sa? Kur gjonë so politika? Kur zot me kështu televizorin, valla shi shka i tha ky, shka i tha i sa, i ke duk ata e mësun. Si ti është në politik, kry misioni. Sa në s'ka der. Ai shkam na ka bra, na ka bo gjithçka dhe apet me ta. Apet jem detyru Po, po, për ti të hajmë se anë ty në së bo apet kur gjë. E ka kupton? Se s'jena na patriot. Nuk jem. E pse po thu që shto si jem patriot? Po nuk jem se patriot më na, se na mallin e mirë nuk e lojmë vend tonin, e hekim. A e ki po si do dalin do fjalë, se s'di sa për tjellë do se ane i kina pru kalët arab pe jashtit, kina pru qanë kangall pe Turqie. Ato kretë janë rrena, se kalin arab, ti një kali sa do i vogël që ka qenë, ata bojnë 40-50 mijë euro. Kali arab kushton gjysmë milioni. E gjysmë milioni s'kom ka qenë unë as te as kërkush në Kosovë me pru. As pacullis me e bjen, se s'ta jepin ata. E ka edhe qenin kangall. E rujnë E vetë, na, po. qenin e shajt e delmin, e krejt na, njerëzit e mirë, krejt shkollunit që kanë kry për mjekësi, kanë kry, krejt i kena në Gjermani. Krejt ka mojnë rroga në Gjermani, në për spitalet Gjermani, si kije shqiptarët i mush full spitalet në për Gjermani. Unik pi këtuaj. Këtu shko ti sot në spital ata jep kush ndimin, kërkush. Kanë me kesh me ty zyre në zyre ki me najt. Unë e kom pas qështu një rast e po... Jo, keme pas raste për ditë. Jo, e kom pas një rast Edhe krejt to fjali i thom me mllef. S'kan dit... Se më vjen një nati ku im ka jetoj, se unë e Po. mbroj vendin tam dhe popullin tam sa ka mundësi. Me ma shajt dikush një doktor ose një politikan, një popull i huj në e mbroj, se është jemi, po nuk bën qështu. Nuk ka që kjo, nuk ka që kjo dashni për vend tonin. E vërtet. Se kalum pak në politik, Mhm. Po, unë jam gjendje në cilën rrugë, qitën ti gazetarën ku me thonë përgjigje dhe me fakte, nuk jo me fol, vallaj ka thonë hallki. Po. Jo. Unë vetë jam gazetare, po, Po. as mu nuk më ka interesu shumë kështu politika dhe gjithë kom thonë nuk kam me u merr asnjëherë me politikë. Po, krejt jeta është politikë. Gjithçka që na bojna dhe qysh sillemi, do me thonë varet pi qasaj politike. Po. Nuk mund është ti si qytetar, me thonë, si qytetar i këtij veni, me thonë s'u më intereson politika. Okej, është, apo kupton, ka me t'interesu, se prej qasaj politike, hojna buk, rriten çmime. Qëre, Krejt kom, kom me ndikojnë fol, drejt kom me për fol drejt, se apo në shumë kupton? neve na nxana shumë, ishte s'po foli, në është edhe herë bot në intervistë, ose ka mundësi me shku në studio, se më ka thirrë i televizor me shku në studio, edhe kom pas do qef do sene mi fol. E, se dhe ati ruj, po, ndikim kom shumë kështu. Po Ndikim vrejet popullat, që je njeri, ndikim popullat edhe kom përvojë shumë. Sot me dek për mua është krejt normale. I kom përfundu krejt senet, i kom përfundu. Krejt i kom të mrrine, i kom kry. Edhe sot mas 50 vjetë, 100 vjetë shka bëhet, unë i kom kry ato. I kom përfundu se jeta ma ka pru luftë, kom pas krejt jetën përvojë, përvojë, përvojë. Edhe tash ka dash Zoti jam rahat. Tash ma ka pru Zoti më konë rahat qetë në punë të mia, në pasuninë të mia. Edhe ka njerëz të pedatën, ma pedatën se unë. Edhe ka ma dishem, se ka dishem e ma dishem. Po, këtu ka sene se politika, ma e në man. 500 vjet Turkin e ka sënu, sot e mbrojnë Turkin. A di çka kanë bërë shqiptarët? Filmin e Skenderbevt e kanë lujt me aktorin rus. Po shtërsinë më të madhe që e kanë bërë shqiptarët e kanë bërë qëta, a din? Aktori Skenderbeu, si është i lujt në filmi, është aktori rus. Rusi e ka lujt rolin e Skenderbeu. Po shtërsia së mamo. Plus do sene si s'po him, shka shtin Turki pare për dit, në për njerëzit që publikojnë në për rrjetet sociale, ja ja bona një shtëpi, ja ja quva të sene, a di se dora për dorë nuk bën me ditë. A di që të pjesë, je shumë e re. A mo dora për dorë, s'bën me ditë. Unë e kur një libër, një libër një temë mësu se kam, as një fletë kur lexu se kam. Këtë i kom përvoj, e i kom dije, e i kom brez mas brezi. E nuk është interesant me publiku një fytyrë nëse ja ke boti një të mirë, ose ja me ja përmend dikuj një të mirë. Kur, ajo është ndalu në rrepsisht, e ku shitet do si huq, kish unë po bëj mirë, ajo s'është, ajo nuk o huq, ajo turk, ose është pare e Rusisë, dy sene i ki këto. Po këto i ka fajet populli, se populli ka i lejon që i ka një sene në Kosovë dhe ne kanë shkatëru. Se mi konë populli ma i paqe dhe ma i mirë. Jem na, 80% në jena të mirë. Normal, 20% janë si shajne, si mirë me qëto punë të këqija, mundon me publikue. Tash mal pa dera s'ka, Po, shumë e normal, vërtet, mal pa po di, se s'ka dhe kërkon, po, shumë e vërtet. Po, 80% jena të mirë. Edhe i rujtë Zoti këtë shqiptarët ka i kena. O Se jena krejt popull- jena të mirë, veç na ka kaplu qaj stresi, qaj... Se do mos, që kjo vola se do mos rrjeteve të rritë që tash, sociale se- të rritë që tash veç mi thirrë menjes. Se janë kushtet e mira. Po. Unë në moshën e djalit ta mos kom pas shka më madh. A di qa menoj E ka kupton se kon koha që ashtu. Po. Një market që kem në Osek se ka pas këtë Gjakova, para lufte. Do më thonë 2025-ën, 5-6 kapi kem fshatin Osek, 2-3 markete, dugoj, s'kom nevojë me shku në qytet hiç. Këtë senet me doktorat, me krejt i kena në fshatin Osek. E përpara si në konë, krejt u duf në Gjakovë. Tash i kim në Osek, tash veç me. Veç me, thirri me sa do kry misioni. Edhe duje veten. Mos u merr vlla me kërkon, mas po i duje veten, atër duje personin tjetër. Ku që është me mëngjes, fol me shpirt tonë, shka po don, ç'do me bë sot? Edhe atëherë mirë me kujshi. Ku i bë Hiç vetit? mos u merr me kujshi. Jo, mund është mu marrë se është ta ka nevojë një ndihmë për E, ty, po, duhet aja, mu marrë. po. Po mas A moj mo dush mi çka bë vetit bon, e mirë. vërtet, Po, po. jo hele mi qu vetit në shpirt fill me mëngjes. Nuk mos u merr. Bani vetit mirë, në pash mundësi bën një tjetër. Një mesazh tepër i mirë edhe më pëlqej shumë. Se gjithë shka nis prej vetës. Une, për shembull, nuk kam ku as me shoh kërkon, as me fol keq për kërkon, se jam të ditën nxon me punë të mia. Apo edhe me veten tem. E qaj që se dën veten, e vërtet që e shon tjetrin. E vërtet që se dën kërkon. Unë me Apo kupton fillim, krejt te vetja fillon. me fillim të Edhe ai intervist, më fal që po të ndërprej edhe Po, që fal, to, fal. ti shumë mirë e the, ai që të shon, ai veç është i zhgënjur. Ja, prej kur mos u idhnjo. Jo, Se ti jo, më the do absolutisht. kolegën është ta kanë shu punën pse të ka shajt. Po, unë e kam Kur, kolege. Sa ma i shajt e të një, qaq me vlerë ki. Ma e në man qëta. Po. Sa ma shumë të shajnë, qaq vlerë ki me pas ma shumë. E kupton se nuk të ka shajt njeri me vlera. E Shajti vërtet. pa shani. E Që ty është. vërtet. Kështu si... Jo, mu më dhimen, unë e ta thash edhe ma herët, unë mu më dhimen se... Preken shumë, lëndohen shumë, nashta edhe me një koment negativ, unë Ja, na nuk nuk bën. prekna, Nuk. po nashta familjarët e mi preken, se për shembull e din që s'është ashtu, e për që ata du të me pas njeri pak Jo, kujdes. nuk e- Po e the shumë mirë edhe nuk po du hiq me prish Me qëto fillim të gjate. intervista tha. I shomit shumë. Po, me fillim të intervista thash. Dhetna, ku s'ka mujt me emrin rrushin, ka thonë që jenë ka i papjekun. Një njesit nuk më emrin një sukses, ai ka me shaqat person. E vërtet. Qëto është. Edhe kështu si, ajtë shanë, le me dvetat. Inshallah shnush. O, ti del që ta shkep pare, kanë me të shajt. Pare, del e shkep llakuma, kanë me të E shajt. vërtet. Që tash merr ti pare, shkep, del shkep që tu del në Gjakov, për dy onë shkep pare, kanë me të shajt. Po. Ose merr bën vepër të mirë, çfarë dush, ti kanë me të shajt. Sa ai nuk din truni ti fukara i shkreti, çaq din. Komenti ti çaq është. A di si njerëzit janë fukara në trun, a di sa gjëna, a di sa duhet me pas. Edhe ku shan duhet me thonë faleminderit, bravo, se ku ke i meqëm, se nuk din i shkreti, truni ti çaq e thot. Kapaciteti ti çaq, ai nuk ka mundësi kapacitet më shumë. Se një i meqëm punon, arrit kryen shkollime, shkon, heci meqmi, nuk ka ai minuta me hin telefon me të komentu ty me të shajt. E Se s'ka vërtet. minuta ai, se ai ka me hec me punë. Nuk mund ty me të shajt. E ai shan i shkreti çka ka me bë? Shkollë jo, gjo, as dhan të shtëpia, as kinq, as pulë s'ka të shtëpia i shkreti. Nështë ta ku me ditë, as shtëpi s'ka me qera, edhe ta bën një koment shan se nuk ka ai gjos. Qa që ka? Kapaciteti, truni ti, është në qatë gjendje si duhet me shkruj koment ose me të shaj. Edhe kur shkojsh me e këshyr, se kum pas raste ma herët, i ka do vite, më ka shajt një profil e kum gjetë, se senet ma herët i kum marr pak Ma ofër Ma ofër zemrës, zemër, po. se ku nuk kemi mësu me donë rrjetet sociale edhe ne negative me të E shajt diçka, vërtet, fillimet. Po, nuk mundesh mu bind bash aq shpejt, sikur tash i bindun. Qëraj, sy më sy që tash me më shajt, Jo, s'ko shansa. jo, to, Që qa po me më shajt them? sy më sy, ta harron, ose kom ja dhon duhen, thon bravo. Edhe i mesha se nga zemra dhe quna, një shok mas shoki, bi, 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 shkojmë njëjtë i mrend, ku i njëjtë mrenda, ku deli fëmijë 13 vjeç. Po del baba i vet, tha që e burr kush t'ka shajt. Qa mi bo? Hipi kjerri tek edhe kur mos ju marrë me të shajt. Kur? Qa të që mu ka ftu? Edhe ku mes, ku e dalë fëmija 13 vjeç. E, kjo gruaja eme kalon i fjalë të mirë. Edhe fëmija sot ka telefon. Edhe i pa shkolli ka telefon. Fatkeqësisht, më fal që po ta shtoj që të fjalë, po fatkeqësisht për mu nuk është as pak as emancipim, as trend, a modernizim, a qa mi thonë, me pos fëmija telefon. Kur jetën as punën mos të dorëzo pse të ofendon dikush. E Se nuk të vërtet, ofendon po. një i mirë. Të ofendon i dobti. Edhe këto veç ktheja shpinën, edhe bënja bravo se ku ke i meqem. Se truni ti është qaq. Qështu tash e tutje. Ja, po. Po shumë mirë e Nëse ki, ti e e lexon vërtet. një koment negativ, edhe jep vëmendje që ti komenti, mundohesh mu marrë me qatë koment, ti e ka bën të madh ato, e ka jep Edhe t'ja jep vëmendje. energjinë tonë Po, që ati energjinë njeri, komplet që i ati ka jep që ati. komentit. Kështu si, po ke marrë është e drejtë e tine, edhe si të pranojsh mi në rrjete sociale, kthej kapuqin, thuaj një në non edhe mirë me drejtim tonin, mos u nalc, mos u nal, greja punës, greja suksesit. Mos u nal hiq, çka thuj njerëzit. Hiq, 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 se njerëzit nuk më i dalin përpara. Ata si folin gjithmonë i ki mas shpine. Mas shpine ti sy s'ki me pa dhe lej, qashtu më përkrallëk, mjerim, qashtu mos u mirë me ta. Në qatë gjendje lej, qashtu sikur i gjon, qashtu lej. Ata Mos u mirë. s'kas dorën si Ti veç. burrat. Hajde. Bravo se shumë mirë fole, ekstrem mirë. Edhe bravo të kuft që po i jep qëto mesazhe për audiencën. Se Këto po mesazhe. njerëz unë ta thash edhe ma herët, mu nuk ma nin, ty s'ta nin, ashta grustoni nuk ja nin, po njerëz të tjerë preken. Jo. Se s'janë mësu. Faleminderit spi Kështu që Zotit. faleminderit që Faleminderit spi Zotit, bilen që të pjesë e kom grun shumë të fortë. As pes porës je. Për të shajt në për komente atë. Se tregova i lekti s'mi del përballë. Edhe je në rregull. Kështu se mos i jep këtë energji pozitive. Ata mos i jep energjinë tonë ati. Po, e vërtet s'ki nevojë bre, le të shon për vete e ko, pra po them, Tash, le të jetë në atë farë kafozin e nuk vetë, di a ai ki nej qaq pyetje din. ma s'ki. Unë e tregova. Unë e kom pyetje plot, po. po. Çdo rrugë që të mish, unë të jepi përgjigje. Çdo pyetje si të ma bëjsh, jo ti, pas ekspertë e Kosovës, çfarë dush përgjigje, atë pyetje me mshtru mu unë të jepi përgjigje në krejt fushat. Krejt për çish dush. Në fusha, politika, E, natyrë, qysh të m'lypsh, në bjeshkë, në qytet, në komune, qysh të m'lypsh, unë e kom me t'u përgjigj. Këtë pyetjen si të ma shtrojsh, unë kom me t'u përgjigj. Edhe tash, për fund, tash e kena do djath, do kos, Okej, mi na pa po do sene. Edhe po, po bojna një bisedë deri po. atje se Tash vjen pjesa e kosit edhe e djathit. Tash shkojmë, i kina lon, i kina lon që atje, i kina lon, mm -hmm. kena te kerri. Zym, prej krejt këtyne seneve që tha, unë e niva që je edhe kryetari i fshatit, apo? Po, unë jam kryetari i fshatit, mm -hmm. edhe jam pleqnar, do punësh në Kosovë. Pleqnar ka që ri. S'jam i ri se 41 vjet. I ri? Po, i ri tash me kqyrë. Veç të po. na, veç të na. Edhe jam i farë lloj mësiti i vogël. Po, a? Po, i kry do punë, I farë lloj mësiti i vogël, edhe jam kryetari i fshatit. Zym, a të paragjykoj njerëz najherë edhe për pamje. Për shkak se kështu me të po njeri, menon naj farë gangsteri atë këto. E, puna... A kupton, ka nashta paragjykime se... Krejt jetën jam konë qështu, jam... Mm -hmm. Veç kom qef teshat me konë të reja, të lane, nuk i... Nuk jam i atyne luksav, jo kështu, ashtu, absolut, veç i du teshat me konë të lane. Lane të hekurusht, po, po. Edhe, dhentë dujnë pastërti, nuk dujnë zhurllak. Dhentë dujnë pastërti, sa dujnë zotni vetë, edhe zotni du të me konë me marrë me tu. Për punë tesha, unë qështu, si te shpia, si me dhenë, si në qytet, ose një dasëm, ose dikund me shku, unë tesha të reja i kam, ka dashtë Zoti, nuk ose ku përpara, mi parë tesha me kry shkollën, tash 10 parë tesha, i kryn mrena dite i ndrron, 10 parë. Interesant, po. Qa ashtu është, tash nuk ka mo. A di po. tesha t'reja, kështu të bardha. Qështu, se nashta dikush paragjykon me tesha mhm. t'reja, me syza, me sahat, me onaz, me zinxhir, këto krejt i kam n'jetën e përditshme. Nuk i kom bo sot për televizor. Po, është As që kam për reklamë, se s'janë kurgjo këto, sa nuk e. Po, po, po. Thjesht janë tesha, onaz, sahat, sa mi këtu. Po, edhe është një thonje shumë e mirë që thotë mos e gjykoni librin prej, prej kopertinës. Është... Kështu që edhe ty me të po dikush kështu që s'njeh, menon që i në farë. A di s'ja merr menja që merresh me dele, jeton ditën kështu. E, do ta tregoj qit rast, se unë e po. ndroj zinxhirin herë të sermit, herë dukatit. Mm -hmm. Edhe erdh njoni me marrë një kinç. Po. Ti tha s'run dhan. Thash okej, okay, s'ruj dhan, kem 4-5 vetë, unë i kom turishtat qaty. Po, po. Edhe i thash okej, okay, s'ruj dhan, mm -hmm. qashtu që po thut. Po ja bën koleg zeta, thash se ky nuk i run dhan. Ky krejt tjetër gjo tha punon. Këto dhan tha i ka tha visret ky. Thash po mirë ky qashtu. Çka me i dhon tash? A me ndru fjalë me ta? E kupton? Se unë rri qështu. Unë në jetën e përditshme. Po, lifestyle, apo din stil. Non stop, 24 orë që ky tip jam. Mm I keq i mirë që ky si jam. Kush do me më pa, më kqyr, kush don, në ekran t'i gra aty me geshtë që përpjetë ekranin, ose shkym televizionin, nëse e pengoj dikon, është shumë e thjeshtë është. Bën e blok sikur ti që ja bën dikujt. Edhe duhet me e ditë se as ti as unë as ky as tjetri nuk jena të mirë për tonë. E vërtet, po. Nuk jena dëshirueshëm për tonë, nuk jena të mirë për tonë. Po, nëse një sen s'e ki, nuk është mirë me e fol. E vërtet. Senet si ki, thuj lirisht. Se dihen që për shembull ti ti që ashtu në TikTok, po edhe njerëz edhe ki njohje që të njohin po. njerëz. E din kush je, kështu që krejt, ata që s'e din sot ata po njerëz që kanë hongër, kanë pi me mua, kom hongër te ta në konë të onën në shpi, unë jam, mm -hmm. jam tipi xhymert, jam tipi shkrejt, pak kështu jam i dashur po. shumë me njerëz të mirë, për me njerëz të mirë i bajnë shpinë të ditën, për me të keq vëllai s'mi malu far kemi. Për me të keq veç bllok, po, sa blloka i ki mër, apo na nxjerr telefonin me na tregu sa blloka. Pasha zotin, muj me thonë nga 500 blloka vin bo për ja, 3 mujde. Ja, hajde për kamerë tregona. Po s'di unë ku mi të blloka. Hajde, unë të nimoj, ku e ki telefonin? Që? Hin TikTok një herë. Që? Të kqyrim se ku janë bllokët? Se s'pe kuptoj gjuhën gjermanisht. Lexoje more, ku është jo, blloki? Jo, s'di unë me në qafë. Jo, unë të kallzova. A, qa më interesan mu është te Facebooku. Hin te Facebooku, edhe hik ma edhe mu blloki. Facebook, ku heket? Që që të? Te kqyru mama ke bo se ndoshta jam unë e gabim. Ka mundësi. Se më erdhi interesant ashtu. A më bën mirë që si jep kështu... Qëra, sem të ditë. Hajtë se qëta shkujmë ja, te ja, ai profesori. Po që ja shkujmë qëta te profesori në qëtë edhe në Facebook edhe në TikTok. Për pse Anisa. Ku janë më blocked? Nal settings. Yeah. Ja, po vështu do të me kom. Që, a ja. Stories që blocking. Që. Hajde blocking. Hajde këshureni. Speqit ka këtu sa njeri, po që ku jam mëna? Cila je ti? Që Laureta, E qëta me ta hek, ha? Qështu, ha? a do me ma hek? Që kjo, a ke? Qëre sa njerin e ka block, tash mëse e ta bëni hek, a blur block. ato, po pas ka plot një. Ku- Po a peshe që ma ke bo block? Një me pas Je ka bo shumë. hor me mu. Ja, një me pas ka shumë. Do me thonë kush kujt si pëlqen, kush të komenton negativisht, a kush ta bën like, a se mon ato për sytë zia. E që atë vy një e negativ. San. Atëherë, Unë e kam edhe një pyetje, se që kjo puna e bllokave që ta 100 zdy njeri pyetje, negative, po. kështu. Po naj familjari yti, a ja ke bo naj kujt, naj, naj shokut tanë që të ka shku nerva, ose nuk të ka mbështet. Jo, mu nerva nuk e më shkon kërkosh se se jepi mundësinë mu më shku nerva. Po njerëzit fals, nëse edhe vlla kom ja bëj bllok. Ose Mm. Po, a? djalit, po po. Njerëzit fals, njerëzit si nuk e dojnë veten, ata s'ka nevojë me ndasht as mu. Aty një bëj bllok. Kështu, po boll mirë që shto me pas Shumë që të familjar, mendësi. familjar, shumë të rrethit ngusht, i Aha. kom bllok. Unë e foli me ta, E- krejt, hi e dal, po në rrjetet sociale si lejoj me m'pa. Se vjep atë mundësi heq. Aty bash rrethi ngusht është. Mhm. Edhe nuk jap kum liju. Edhe çka vlej sot në 100 vjet, heq absolut. Se unë e kam, unë jam miftash pish për Zotin. Edhe për njerëz Bravo. që janë pozitiv. Për negative unë s'jam miftash hiç. Se negativi me të panë kun apo s'ta pret laukin. So negativ. Këtu si pozitivi, E vërtet. rrnjofshin Kujdes, njerëzit pozitiv. Kujdes, nalu. Okej, na po shkojna apo e provojna e, kosin, e, Ah, Tash djathin, pjesa ma mira është te kosi. Që aty ku kom qef, që po shkojna pro se me edhe hongër kose, bateria sot, nuk kemi sot s'kum shumë. hongër. Ty ju prit Edhe- juve. Po, a? Keni lënë sot pa hongër. Po ju tregoj Me na drejt. fol. Do me thonë, këtu janë produktet e bylmetit, E, që- kjo është cërshia mbi turte. A me provu, E, përvu dhe tregom, a i ka halal 20 euro kila, a nuk i ka. dallimin Hajde, s'di me bo mirë, veç Jo, se janë i mirë dihet mu dallu. E mira për të keqes dallohet. Ja. tepër i shëshëm, ekstrem i shëshëm. I lumshin durët ekstrem i shëshëm. Unë i falenderoj shumë edhe me shtëre, se kanë ndryme me presin, Mhm. se unë nuk kam dhanë shumë për Po. me u bo për ditë, po kanë ndryme presin, me ka sa ku presin edhe ja u bëj, ja u çoj djathë. Më japin edhe bakshish. Ekstrem i shëshëm, i lumshin durët. A nusja i bën e, djathin e këtu apo ti? Ja, nusja. Ja, ngam. Punë të burra i bëjën, punë të grave i bë gruaja. I lumshin durët se Unë e kam nusën e mërzim, u zoja. përzim punë grave. Nuk Edhe përzim. ish maraklike, do me thonë. Ti na tregove që u qu shumë herët, ka qitë fli, ka Unë i përgatit tregova këtu. vonë, i tregova prom si e ka Mhm. vjen. Edhe i shumë po qusët me në i ka bo fline, i ka përgatit që tu. Nëse djathin e ka pas, vish Po i ka u vreke që e dën shumë edhe bravo i kuftë edhe asojna që Po që e bën me respekti, kaq shumë dashni. respekti, respekti pozitiv o mbi tana. Se Mhm. ka dhe respekt negativ, a din? A din a se din? me interes nështë. Po, dhe normal, Mhm. respekti negativ është interesi. Interesi mas shpime. Jo shumë shumë faleminderit edhe prej saj edhe për këtë mundin se ajo në kamera nuk dishte me dal, po kanë suportuesja jote, mbështetja jote ma e madhe Është e vërtetë. për gjithë shka edhe faleminderit shumë Është e prej vërtetë saj. se pa pas për krahë për dikujt ne nuk mundesh me hec as dy hapa. vërtetë, Se në normal. hapin e tretë rrëzohesh. Kështu që bravo i koftë edhe ju jeni kombinu kështu shumë mirë. Edhe E tash tu qa kem, e, zym. Këtu është, këtu është diçka i veçantë. Shka pak kush e ka në kohë të sodit, Mhm. në mujin shtator. Kurse të unë e sa ardh vesh, në cilin dush muj vjen, 12 muaj të vitit ki me pas kos. Qarë qa kosi. Tash mundesh me maj lu, qëre, që shto sukrone, Mhm. qëre kamera po Kosovë, se ma kona shumë. Red Bullin, Rushin, Kosin, des mas tyne, qëre. Mm, mm, mm. I më paska pa marrë malli, sot s'kom hongër. Më keni marrë në qafë, më keni marrë. As na s'kena hongër Me dhe tash që tash lugën. do me thonë. Ai, shka pas ki pa ditë me m'bo jo. Nështë ja ke ditë vlerën ma shumë, halo ma O, shumë. moshe lugën për izat zote. Ja, s'moj ashtu shumë, ne. E, në qafë më keni marrë, për ju kallëzoj. Se s'kom hongër, se s'kisha kos nisër, mu nis nuk bëj ke. Ekstrem i shishëm. I, she e maza. Lemrat kamere, ej. Le mos e shkoj kosi. A dhe pa blokule qëtu. Le se ball me kamerë. Mm, I lumshin durt. Na pe bojna pak edhe mbylljen edhe se do me thonë s'po mujna mi rezistu, vallaj, edhe Vallaj, jena unë edhe. Vallaj, bën e mbylljen se morën në qafë. Më shërat kamerë, t'ja grojmë qi kosi. Ja, për fund edhe një mesazh. Na kena prek shumë tema, që ky s'ka me kon takimi jonë i fundit, kena mu taku apet. Inshallah se na mu kem taku shumë qa me për të mirë. fol. Amen, inshallah, po. Veç për të mirë, Ama e keni mesazh për këndë, kujt i drejtë? mesazhin se e kam. Pozitiv sa ma shumë. Ky popull se jena populli më i miri. Me dasht, me dasht me ngre, mirë jena populli më i miri. E vërtet, po. Mesazhi është pozitiv sa ma shumë, me punu sa ma shumë edhe mu marrë njerëzit me punë të veta. Se kanë punë të veta boll pa u marrë me tuja të mija të këtij me tjetrit. A disa punë ti kam unë në mëngjes deri mbrame. Nuk mu i kry. Hiq as gjysën s'mu i kry, pa u marrë me punë tone. Kështu se gjithë kush të mirë në drejtim të vet, në punë të vet, në biznes të vet, dikush ma pak, dikush ma shumë, krejt njësoj kur s'kena mu bo. Kështu si i përshëndes krejt shikust edhe adhurust e mi. Mesazh ma të mirë për me mbyll ditën e sotme, intervistën e sotme nuk pa, do me thonë. Të falenderoj shumë për kohën që e ke ndo, falenderojna edhe ty edhe gruan tonë për krejt të ushqime, për pritjen që na Shumë, keni shumë bo. faleminderit edhe shumë respekt edhe po më vjen mirë se ka kësi gazetarë në këtë mosh, edhe me të vërtet po krenuena kaq gazetare të remnesh, edhe në këtë mosh tre kaq e meshme. Edhe mi prek temat si duhen për që të vend. Qëre, Se këto nuk janë kurgjo. Për kundër mundësive që i kum pas nashta edhe me jetu edhe me vepru jashtë edhe me u shkollu edhe krejt unë e kum zgjedh Kosovën. Bravo. Kështu që ky është veç fillimi edhe i rrugëtimit tem edhe na presin shumë gjëra Bravo, të veç bukura, suksese të mira ma të Po, po mira. shpresoj që kena me zgjidh probleme. Amo mos u nal. Faleminderit. Mos u shumë. nal. Edhe mos u tut kur. Dikuj ku s'ja prek njërë se nuk jenë ha kur mos u tut. Hiq, le kërcënimet, se gazetarët kërcënuan, edhe unë kërcënuan, ato unë kërcënuam se jem popull. Po aty ku kallzojnë dreza shumë thonë me e krujshin e vogël. Kështu si mos u merr, veç grahi punës edhe arret ku do më shku. Edhe suksese shumë në jetë. Faleminderit shumë edhe kur ka njerëz kaq të mirë që e vlerësojnë punën, nuk ka ndjenjë ma të mirë, do me thonë. Faleminderit shumë. Shumë respekt. Na e përshëndesim shumë prej. Fshatit Osek Hyl, një fshat shumë i mirë me njerëz punëtor, me njerëz pozitiv. Edhe sa ma shumë pozitivitet edhe ju uroj gjithë të mirat. Bashkë me Zymer Gashin ju dëshirojmë shumë suksese dhe krejt mirat edhe shihemi prapë. Ciao, me të mirë.